Dokumenti shtrihet në kohë deri në vitin 2033 dhe rishikohet në një moment kur mjedisi i sigurisë ka pësuar ndryshime. Agresioni rus ndaj Ukrainës ishte i pari që theu normat dhe parimet e sovranitetit kombëtar të vendosura pas luftës së dytë botërore, ndërsa frontet të tjera lufte janë hapur edhe në lindjen e mesme. Strategjia është lidhur me zhvillimet të mëdha ndërkombëtare që janë duke ndodhur, veçanërisht pas nisjes së thyrjes së rendit botëror që ndodhi nga Vladimir Putini në sulmin dhe pushtimin e Ukrainës në 24 shkurtin e 2022-shit. Ka disa vatra të nxehta sot në gjithë botën, të cilat tregojnë qartësisht se bota është e ndarë, është thellësisht e ndarë dhe do të shkojmë drejt disa përplasjeve të mëdha, të cilat janë të pashmangshme deri në një rikonfigurim të ri të rendit botëror, deri në një rikonfigurim të ekuilibrave të forcës në rang global dhe deri në atë moment besoj do të kemi vatra dhe tensione dhe përballje në zonat tradicionale të konflikteve, por edhe në zonat të reja. Nuk përjashtohet mundësia e një sulmi konvencional kundër vendeve aleate në NATO, apo që kjo luftë të ketë efekt domino edhe në Ballkanin Perëndimor. Prandaj ne duhet të fuqizojmë instrumentin e mbrojtjes nëpërmjet krijimit të kapaciteteve ushtarake të nevojshme për mbrojtjen e vendit.